Allah shpëlbeftohesh pyetja e fundit. Selam aleikum rrugën e nderuar. Jemi 3 vëllezër dhe fitojmë elhamdulillah me halal. Një pjesë pagesës ja dorëzojmë babës. Mirë po baba lëshon para me kamat. Edhe i miron hall në 3 vllaznia se çka më vëmë këtë punë, një këshill për hoxhës, Allahu nderoft. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse vllazit janë të udhëzuar, babës mos e lëshon jashtë sent. Për shkak se kjo është më ndihmuar në haram. Përveç shpenzimeve elementare, nëse prindi ka nevojë për shpenzime elementare, djemë do të me kontribua për shpenzimet elementare. Nëse është për te shpenzimeve elementare, dhe ai i shfrytëzon ato për fajda që i vjen se kanë dallim, ka mota ajo fajda është, po që fajda halal sipas atyre, nuk do të me i dhanë para për shkak se është ndihmë drejt për drejt për të që bën gjëna, wallahu alem.